28 vjeqari Blazhe Sapungjiev nga Kavadari fitoj një rëmvesh këtë verica Belqovskës. Në najti forka, thotë se i shprejhin në ngushlim e familjes së Belqovskës e cila ndërojet në aksident, por shprejhi falimderim për gjesin human për duruar organet të cilat për dikoj janë jetë. Ajo thotë se djali i saj ka koj që ka probleme me shëndetin, ndërsa dëshira e tyre më e madhe ka qenë që këto probleme të te i kalohan. Diri në moshë në nëndë vjeqare, 5 vite ishte në dializ. Pas vitit të nëndë, unë i adhash një rën veshk. Veshka ime pas 8-10 viteve filloj të mos funksionoj. Për sëri ishte një vite gjusmë në dializ. Transplantimi ishte i sukseshëm, është mirë. Nuk në lejuan të ashohim, por nuk insistuam. Me rëndësi është që gjithë shka është në regull me të. Mjekët e dinë se si duhet. Doktor Maja Mojsovska me shpresë se do të rritet vetë për durimin e organeve. Vitet e fundit ka përkushtuar për të folur haptas në këtë temë, Të ngritët vedia për mundësim për dhurim të organeve gjithë dekjes së trurit dhe në këtë mënyr jeta e dikuj tjetër të vazhdoj mëtej. Smitëm dika ako vaka përdojshimi më... Blerësoj sa nëse vazhdojmë kështu jemi në rrug të mirë që të bëjmë program në Macedoni. Më besoni që është e vështirë, këtë e punoj 7-8 vite, nuk mund të them se kemi sistem, por jemi në rrugën e duhur të bëjmë sistem dhe kjo mua më gëzon shumë si sukses, si diçka që është vizion për tla, për transplantimin në Macedoni. Veshka tjetër e Belcovskës ju transplantua një pacienti 20-veçar. Gjendja e të dy pacientëve është stabile.